Qa ki moj melaqet? O, ku di që? Kur së nale? Ku më ka blok, më ka bo blok më gjithë ka. I bra! Ma më se gjyna, si ja ke do gazepin kur pi Turkijes je nalë? Kush më gjyna? Ibra gjyna? A je lyp me nguca, ke po që ka të ftyrë? Ti Po në e ka ambasadë. tybe. O gjynajt, me pa që të të kena aeroplan. O zotë, unë e keme fol me një farë tipi, kështu për me e tutën e su mershim vesh, tani më këqyrë ke mu. Dhe me këni mam. Tani biken men qaj me mu s'fol. Ku krejt ko me plas pasha zotin. A i shkreti njerë sa të kalit aty, ti tu e tu kishe pe qelë gjamin, ma zi ma bëj ke mu, e liria në Romë, ha ti kudra qa je, veç ma bëjshe me kry me demek që jo. Na është mirë, mirë jem ty a bo, Ma, mirë. ma, ma se na një me po shegarëm, veç ma s'bën ashtu m'ja bo. Ma, edhe ngojë që të lirin. Vallahin, me mu gjue, mu dikush qashtu, qysh po të gjuhe ty Ibra. Oj, bret, me sy mu kombre, i bret, i kisha mshel sytë, i kisha bo kabull, i kisha thonë, po, e lere më të në njeri si Ibrahimi. A pse s'po do këtë Ibrahimi për i bretu, jo?